Ndonse i njoftimi zyrtar kërkonte praninë e tij në prokurorinë e posaçme në orën 10, kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj u paraqit aty gati 60 minuta më herët. Ai u detyrua kësaj të presë orarin e paracaktuar në mjediset e hyrjes së godinës. Mësohet se zoti Veliaj ka dhënë shpjegime ndër të tjera për rolin e bashkisë në procesin që çoi në marrëveshjen për inceneratorin apo dhe vendimin për dorëzimin e dherave pranë impiantit të kryeqytetit, i cili rriti kostot për ndërtuesit duke i garantuar fitime jo të vogla kompanisë së inceneratorit. Në dalje nga prokuroria e posaçme, zoti Veliaj dha vetëm disa shpjegime të shkurtra. Patëm një ezaurim total të çështjes së inceneratorëve, gjithë shpjegimet e nevojshme për mënyrën se ku dallon projekti i IFC-s, i cili u rrëzua dhe ishte nisur nga ish-bashkia me 37 euro tonë, dhe se si ky proces ishte komplet një gjë tjetër e pakërkuar nga investitorë të tjerë që s'kishin lidhje me Bashkinë e Tiranës dhe s'kishin lidhje me IFC-n, dhe besoj kjo u sqarua. Sigurisht që u than dhe disa detaje të tjera. Bashkia e Tiranës ka sjell dhe disa prova të tjera, mu kërkua dashamirësisht edhe për çështje etike që të mos i ndaj me gazetarët. Sigurisht do të jetë pjesë e zbardhjes së dëshmistime. Për një kohë të gjatë, zoti Veliaj ka qenë në qendër të sulmeve të opozitës, e cila e konsideron atë si personin kyç për rastin e inceneratorit të Tiranës. Një akuzë të ngjashme lëshoi ndaj tij, por pa ofruar prova e fakte, edhe ish zëvendës kryeministri Arben Ametaj në arrati që prej verës së shkuar pasi prokuroria e posaçme kërkoi arrestimin e tij po për çështjen e inceneratorëve. Në gusht të vitit të kaluar, prokuroria vuri në sekuestër impiantin e trajtimit të mbetjeve në Tiranë. Kontrata për ndërtimin e tij me kostot e investimit të parashikuar për 128 milionë eurosh u firmosën në vitin 2017, por ende pas 7 vitesh, impianti i djegjes nuk ekziston dhe aty funksionon vetëm si një landfill i zakonshëm. Si pas prokurorisë e posaçme, dy sipërmarrësit, Klodia Zoto dhe Miren Mërtiri, janë pronarë de facto edhe të impiantit të Tiranës, si kundër dhe në dy të tjerët në Elbasan dhe Fier. Në muajin dhjetor, gjykata e posaçme firmosi me kërkesë të prokurorisë posaçme 15 urdhra arresti si pjesë e hetimeve për inceneratorin e Tiranës, nga të cilët 6 me arrest shtëpie. Mes të arrestuarve ishte dhe Taulan Tusha, drejtori përgjithshëm i punëve publike në Bashkinë e Tiranës, një nga postet më të rëndësishme dhe më me peshë, i konsideruar si një ndër bashkëpunëtorët më të afërt të kryebashkiakut Veliaj. Në arrest përfundoi edhe një tjetër ish drejtori i bashkisë, ndërkohë urdhrat e prokurorisë prekën sërish dhe ish ministrin e mjedisit Lefter Koka, si dhe ish deputetin socialist Alqi Blako, po ashtu dhe dy sipërmarrësit Mërtiri e Zoto. Zoti Veliaj ka hedhur poshtë në mënyrë të përsëritur dyshimet për përfshirjen e tij në rastin e inceneratorit të Tiranës, me të cilin, siç është shprehur, e vetmja gjë që e lidh ka qenë pastrimi i qytetit. Në mars të këtij viti, Bashkia e Tiranës mori një tjetër goditje kur dy ish drejtues të saj, Redi Molla dhe Maringlen Qato, u arrestuan në dyshimet për korrupsion pasiv dhe fshehje e mosdeklarim të pasurisë. Një urdhër i dytë arresti u lëshua edhe për Taulan Tushën, ai dyshohet për shkelje të barazisë në tendera. Ish drejtorët Molla dhe Qato dyshohet të jenë pronarët real të kompanisë PSD, e cila sipas hetimeve të drejtanishme ka përfituar në mënyrë të parregullt tendera nga agjensitë në varësi të bashkisë. Në një dalje të gjatë publike në fillim të muajit, zoti Veliaj u distancua nga ish drejtorët e tij, duke deklaruar se çdo person i përfshirë duhet të përballet vetë me drejtsinë. Për zyrën e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.